Të nderuar televizionistë, përshëndetje, ju jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Një ngjarje e rëndë ka tronditur qytetin e Fierit mëngjesin e sotëm. Një 50 vjeçar është ekzekutuar në orët e para të mëngjesit. Ngjarja është regjistruar në orën 06 në lagjen Sheq në Fier. 50 vjeçari Ahmet Toska po shoqëronte bashkëshorten e tij për në punë. Mësohet se autori ka qenë i maskuar dhe ka ekzekutuar me një plumb në kokë. Kjo e bën të vështirë për policinë edhe hetimin. Ahmet Toska, 50 vjeç, doli mëngjesin e sotëm nga shtëpia për të përcjellë bashkëshorten për në punë, por kësaj here nuk do t'ja dilte. 50 vjeçari u qëllua me armë zjarri në kokë mëngjesin e sotëm në lagjen Sheq të Fierit. Si çdo ditë, ai kishte dalë nga shtëpia së bashku me gruan e tij për ta përcjellë për në furrën e bukës, aty ku edhe punonte. Por rruga ju pre nga vrasësi i tij, vetëm 200 metra larg banesës, i cili pasi u afruaj qëlloi me armë zjarri disa herë në kokë, duke lënë të vdekur në vend. Ishte gruaja e tij ajo që vuri alarmin në lagje duke thërritur me të madhe. Me të dëgjuar krismat dhe ulërimat banorët e lagjes janë bledhur për në vendngjarje ku edhe kanë parë një njerëz të maskuar me kapuç, teksa largohej në këmbë. E vetmja që mund të ketë dalluar fytyrën e tij është vetëm bashkëshortja e 50 vjeçarit, e cila ka parë gjithë skenën. Në polici ajo ka deklaruar se autori e ka qelluar me breshëri dhe më pas ka ikur me vrap. 50 vjeçari, babai një djali dhe një vajze, njihej si njëri pa probleme nga fshinjët, edhe pse prej kohësh punonte në një pikë karburanti, gjë që shton dyshimet se pse mund të jetë ekzekutuar, ndërkohë që policia po heton për gjakmarrje, por nuk përjashtohet mundësia e ndonjë konflikti me pronat, pasi 50 vjeçari vinte nga Roskoveci, e ndonjë borxhe të marrë nga viktima apo e ndonjë konflikti në punë. Megjithatë, në vendngjarje ka shkuar grupi hetimor dhe po punon për identifikimin e autorit dhe zbardhjen e plotë të ngjarjes. Po ashtu, janë mbledhur të gjitha kamerat e sigurisë zonës për të zbuluar ndonjë detaj që mund të sjellë prangosjen e autorit të vrasjes. Për të bërë të mundur kapjen e autorit të vrasjes në pikat hyrse dhe dalje të qytetit, policia dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Fierit kanë ngritur posto bllloqe dhe po vijojnë me krehjen e zonës. Do të ecim me të tjera informacione. Presidenti i vendit Ilir Meta ka bërë me dije se ka dërguar në Komisionin e Venecias ndryshimet në Kodin Zgjedhor duke lexuar para gazetarëve edhe disa prej pyetjeve që ka rreshtuar në kërkesë të tij. Ndërkohë që pret opinionin e ndërkombëtarëve, presidenti i vendit Meta kërkoi reagim dhe reflektim nga ana e mazhorancës edhe deputetëve të opozitës së re në kuvent. Në konferencën e përjavshme për shty, presidenti i Republikës Ilir Meta i ka bërë apel qeverisë që të gjejë sa më shpejt gjuhën e marrëveshjes me naftëtarët që prej 12 ditësh janë në grevurie. Sipas kreut të shtetit, zgjidhja duhet të vijë para se gratë naftëtare të kenë pasoja me shëndetin e tyre. Duhet ta nisë me një apel në natë parë për qeverinë, por edhe për grevistët, për zonjët e ngujuar në grevurie, edhe për naftëtarët për të dereguar sa më parë për një zgjidhje sa më të pranueshme dhe sa më të arsyeshme pa u përshkallëzuar kjo situatë me pasoja për shëndetin e grevistëve edhe të grevizëve. Është shumë e rëndësishme të bëhet çdo përpjekje në mirëbesim dhe tjepen garancit e dura për një trajtim të përgjeshëm shtetëror dhe njerëzor të kësaj çështje dhe të kësaj situate të rëndë sociale, po edhe humanitare. Presidenti i vendit komentoi edhe vendimin për t'ju drejtuar Venecias lidhur me këtë çështje. Ka marrë në konsiderat një kërkesë zyrtare të opozitës bashkuar për t'ju drejtuar Komisionit të Venecias. Dhe e ndjeva si detyrim që ta respektoja këtë kërkesë të tyre, sepse është një kërkesë edhe një sjellje tërësisht europiane, pasi opozita e bashkuar e pranoi atë kërkesën dhe insistimin tim që të mos vendosnin si kushtë krimin e qeverisë teknike për nënshkrimin e marrëveshjes së pesëqeshorit. Edhe pse opozita i kishte të gjitha të drejtat e saj,
për shkak të zgjedhjeve të vitit 2017, të dosjeve të Shijakut, të dosjeve të Dibrës, të atyre publikimeve që ka bërë Bildi dhe gjithë mediat e njohura botërore, për të mos patur asnjë lloj besimi te kjo qeveri pse takon standardit të zgjedhjeve. Tani presidenti i ka syt nga populli shqiptar. Presidenti Meta deklaroi se ka respektuar kushtetutën në lidhje me dhënien e nënshtetësisë për futbollistin afrikan, i cili është i kërkuar për një vrasje. Është dosja e futbollistit të Tiranës, të cilësuar nga mediat pararoj të kryeministrit si terrorist, më pas kur e pa që ju fikë kjo punë u përpoqë të ndiste dhe vetë, duke ekspozuar tërsisht si një kryeministri pa përgjeshëm. Këtu është edhe të kjo dosje, edhe dokumenti institucionit përkatës që konfirmon që nuk disponohet asnjë e dhënë që cënohet siguria kombëtare, si pas ligjit për futbolistin në fjalë. E dyta, se kam përshtimin që ato mediat tuaja kanë dhënë shumë keq informacione, është konfirmimi nga institucioni përkatës i sigurisë kombëtare për raste të tilla që edhe zonja ukrainase nuk ka asnjë problem për sigurinë kombëtare. E ka 8 vjet që kanë kërkuar. Ndryshimet në Kodin Zgjedhor kanë trazuar sërisht ujrat në politikën shqiptare, duke përfshirë gjithashtu edhe ndërkombëtarët. Ishte kreu i shtetit Ilir Meta ai që para gazetarëve lexoi 8 pyetjet që i kishte dërguar Komisionit të Venecias në lidhje me ndryshimet e miratuara nga kuvendi. Lidhur me këtë çështje reagoi vetë komisioneri për zgjerimin Oliver Harveley, i cili kërkoi që ndryshimet në Kodin Zgjedhor të mos kalojnë të njëjtën, por të presin edhe vendimin e Venecias. Komisioneri për zgjerimin Oliver Harveley i ka kërkuar Kryeministrit Edi Rama që të mos e kaloi këtë të njëjtën në kuvend ndryshimet e Kodit Zgjedhor. Me anë të një reagimi në rrjetin social Twitter, Varlehej, pak pas deklaratës për shtyp të presidentit Ilir Meta, i cili lajmëroi se kishte kërkuar mendimin e ndërkombëtarve, tha se priste që Shqipëria në 25 prill të zhvilloj zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndryshimet në Kodin Zgjedhor, besoi se Komisioni i Venecias do të siguroj këshilla të shpejta për palët e interesuara shqiptare mbi zbatimin e ndryshimeve kushtetuese të 30 korrikut. Parlamenti duhet të marrë në konsiderat pritjen e rivotimit të ndryshimeve, për të marrë parasysh edhe këshillat e tyre. Presë zgjedhjet e lira dhe të ndershme në prill 2021, shkroi komisioneri në reagimin e tij. Nuk ka vonuar shumë edhe përgjigja e kryeministrit Edi Rama. Mendimi i Venecias është gjithnjë i mirëseardhur, po për një ligj të votuar dhe të refuzuar nga presidenti, procedura është e qartë. Refuzimi i presidentit pranohet ose rozohet nga parlamenti. Parlamenti do të rishprehet pa humbur asnjë ditë, shkruan Rama në një postim në rrjetin social Twitter. Ndërsa në një reagim të dytë, po në rrjetin social Twitter, Rama ka akuzuar presidentin Ilir Meta si ekstremist dhe thot se nuk merr dot peng askënd. Ky president i angazhuar si një ekstremist kundër parlamentit dhe qeverisë shqiptare, smer do të penga skënd dhe asgjë përveç institucionit që fatkisisht ka marrë peng. Opinioni Venecia se mirë se të vi, kur të vi, por koha për këto zgjedhje spret asnjë ditë jashtë procedurave. Ishte reagimi i dytë i kryeministrit vendit Edi Rama. Kryeministri i vendit Edi Rama pas daljes nga takimi në Selin Roz, kreu i mazhërancës foli për gazetarët dhe nuk kërseu sërisht polemikat për presidentin Ilir Meta. Rama deklaroi i prerë se Kodi Zgjedhor, i cili është kthyer për rishqyrtim nga presidenti, në kuvend do të votohet në seancën e radhës pas një ndryshim. Sipas tij, askush nuk mund ta vërë në diskutim vullnetin e parlamentit dhe aq më pak presidenti Ilir Meta. Ka përfunduar mbledhja e kryeministrit Edi Rama me drejtuesit politik të Partisë Socialiste në 12 qarqe të vendit. Pas takimit në Selin Roz, kreu i mazhërancës si radhëherë foli disa sekonda para gazetarëve, ku nuk urseu sërish polemikat me presidentin e vendit Ilir Meta. Do të votojmë sa më shpejt
kur caktohet seanca e votimit pa asnjë ndryshim pik dhe presje. Pa asnjë ndryshim pik dhe presje, do votojmë kodin, si që është votuar nga parlamenti me një shumicë që është kuptim plot dhe askush nuk mund vëri në diskutim vullnetin e parlamentit për asnjë arsye aq më pak Ilir Meta. Tre ditë para afatit, presidenti I vendit Ilir Meta riktheu në rishqytim në kuvend ndryshimet në kodin zgjedhor të miratuara nga mazhoranca pa dakordsinë e Partisë Demokratike në Këshillin Politik. Në punimin shkencor prej 81 faqesh, siç e vetë quajti nga devolli kreu I shtetit, argumenton se votimi I pesëtorit është antikushtetues, bie ndesh me standardet ndërkombëtare të OSBJ-dirit dhe Komisionit të Venecias. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi Kryeministrin e Vendit Edi Rama për papërgjegjshmëri, ndërsa u shpreh se Rama ka në plan të shpenzojë 1.6 milion euro nga buxheti I shtetit për zyrën e tij, ndërsa po ashtu një pjesë të parave do ta ndajë me shokët e tij biznesmen. Kryetari I PD sodhi edhe rastin e luftitjes krizit dhe tha se disponon me dhjetra mesazhe të qytetarëve që nuk ju jepet ndihma mjekësore. Kreu I Partisë Demokratike ka përmendur sot rastin e luftitjes së Kirit, I cili vdiq dy ditë më parë pasi nuk mori ndihmën mjekësore nga Qendra Universitare Spitalore Nën Tereza. Gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët, kryu I Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se situata është e tillë në të gjithë vendin, ndërsa sodhi rastin e babait të një gazetari, të cilit nuk u bë tamponi për 6 ditë radhazi, megjithse ishte me simptoma. Dua me këtë rast të shpreh ngushëllimet e mia familjes Zotit Lutfi Çekiri, rasti I dhimbshëm I cilit I fiksuar nga një nga kamerat e medias shqiptare, është një akuzë drejt për drejt ndaj kryeministrit, të cilit prej 4 javësh I kam vënë në dispozicion planin ton me 5 pika. Prej 4 javësh I kam kërkuar të marrë masat që shëndetësia në buzë të Greminës mos të kalonte në kolaps total dhe që pacientët shqiptar të infektuar me Covid, po dhe pacientët e tjerë, të merrnin minimalisht kujdesin dhe vëmendjen që meritojnë dhe trajtimin dinjitos që meritojnë. Basha akuzon kryeministrin e vendit Edi Rama se ka vendosur të shpenzojë 1.6 milion euro për dhuks në zyrën e tij. Kam planifikuar 3.3% shpenzimeve. Ndërkohë që duhet ishte shpenzim prioritet kryesor dhe duhet reflektohej kjo, duhet ishte prioritet kryesor shëndetësia, duhet reflektohej kjo në shumën e parave që do I dedikoheshin. Për koncesionet 118 milion euro. Për zyra, rekonstruksion e zyrash, për ndërtime godinash, duke përfshirë 1.6 milion euro për zyrën kryeministrore, buxheti parashikon 38.3 milion euro. Kreu I Partisë Demokratike përshëndeti gjithashtu edhe komentin e komisionerit Harvelej. Pa diskutime mbështes këtë apel të komisionerit Vareli në emër të Bashkimit Evropian dhe shpresoj që Komisioni Venecias të ndërhy për të treguar fare qartë atë që ne demonstruam gjatë gjithë tyre muajve në tryezën e Këshillit Politik, se ne ishim përkushtuar për standarde zgjedhore dhe se Edi Rama ka një tmerr të pa përshkrueshëm nga procesi I arshëm zgjedhor e për këtë arsye ka shkelur dhe dhunuar standardet minimale zgjedhore që Europa I konsideron domosdoshme për zgjedhjet demokratike. Nisi riadhësimi I fëmijëve shqiptarë nga kampi Al-Hol në Siri. Bëhet fjalë për një bashkëpunim humanitar që do të kthejë në familjet e tyre fëmijët e mbetur në Siri. Gjysmëhëna e kuqe siriane ka publikuar gjithashtu një video nga operacioni teksa thotë se riadhësimi vjen pas kërkesës së qeverisë shqiptare. Gjysmëhëna e kuqe siriane njoftoi nisjen e operacionit për riadhësimin e familjeve shqiptare nga kampi famkeq Al-Hol në Siri. Sipas organizatës humanitare, operacioni ka nisur dhe po vijon me sukses. Përpjekjet për të rikthyer në atë familjet shqiptare dhe sukses njofton gjysmëhëna siriane. Pas kryerjes së testeve të gjëra mjekësore para largimit nga kampi, gjysmëhëna e kuqe shoqëroi shtetasit shqiptar gjatë rrugës nga kampi për në Damask në ndjekje dhe mbikëqyrjen e inxhinierit Kalhet Habat, shef I organizatës Konsulli I Përgjithshëm Shqiptar në Liban, Mark Carber,
dhe delegacioni i tij shoqërues gjithashtu do të shoqëroj ata në udhëtimin e tyre nga Damasku në Shqipëri. Organizata e gjysmëhënës së kuqe falenderoi Federatën ndërkombëtare të gjysmëhënës së kuqe dhe kryqin e kuq dhe falenderon presidentin e Federatës, zotin Francesco Roca, partnerët humanitar dhe të gjithë palët në teren për lecimin e përfundimit të këtij misioni dhe detyrat të tjera të organizatës, i cili synon të lehtësojë vuajtjen njerëzore dhe të mbrojë dinjitetin e të prekurve. Thuhet në deklarat aktualisht që për imbrëmjës së djeshme 4 fëmijë dhe një grua shqiptare kanë lënë kampin në ndërsa operacioni vion. Pak ditë më parë në kamp bëriti edhe këshilltari i presidentit Ilir Kulla, i dërguar i posaçëm i kreu të shtetit për çështjen e rikthimit të familjeve shqiptare. Vion të jetë rënduar situata e COVID-19 në vëndin tonë. Ministria e Shëndetësisë vën me dije në komunikimin e përditshëm për mediat se situata është e rëndë dhe gjithashtu paralajmërojnë qytetarët që të bëjnë kujdes me masat përëndaluese. Në komunikimin për media, Ministria bën të ditur gjendjen aktuale në të dy spitalet COVID. Një rënje lehtë e numrit të infektuarve me koronavirus është regjistruar në vendin tonë në 24 orët e fundit. Përditësimi të dhënave u bë nga vetë ministra e Shëndetësisë Gerta Manastirliu përmes një postimi në Facebook. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 3 viktima nga COVID-19, duke çuar në total numrin e viktimave që prej fillimit e epidemisë në 480, ndërkohë janë kryer 1304 testime për persona të dyshuar të prekur në 24 orë dhe rezultuan pozitiv 288 raste të reja infektimi me COVID-19. Ndërkohë, sipas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë, në 24 orë janë shëruar dhe 52 pacientë nga virusi rrezikshëm, duke çuar në 10700 105 numrin të shëruarve në vend që për fillimit të epidemisë. Kujtojmë se që nga muaji mars, kur u regjistrua rasti i parë me koronavirus në vendin ton, ja konfirmuar në total 19.445 raste pozitive me koronavirus, ndërsa rastet aktive janë aktualisht 8.260. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike gjatë përditësimit të dhënave të COVID-19 konfirmoi se Kosova ka vijuar sërish me rritjen e shifrave. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 3 pacientë të infektuar me koronavirus, duke çuar në total numrin e viktimave që prej fillimit të epidemisë në 666. Bëhet fjalë për një rast nga Spitali i Përgjithshëm Pej, një rast nga Spitali i Përgjithshëm Prizren dhe një rast nga Spitali i Përgjithshëm Gjakov. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 943 testime për persona të dyshuar dhe kanë rezultuar pozitiv 205 raste të reja. Tashmë në total Kosova ka 18.128 raste pozitive, ndërkohë që janë testuar 88.090 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2. Gjithashtu në këto 24 orë janë raportuar të shëruar 62 pacientë, duke bërë që numri totalit të shëruarve deri më tani të shkojnë në 15.150, ndërsa numri raste aktive në Kosovë është aktualisht 2332. Rëndohet të gjendja shëndetësore e naftëtarëve teksa kanë hyrë sot në ditën e 12 të grevës së urisë. Njëra prej grave greviste është zëvendësuar për shkak të rëndimit të gjendjes shëndetësore, ndërsa të tjerët shprehen të vendosur të shkojnë deri në fund të grevës së urisë. Naftëtarët e Ballqit hyn sot në ditën e 12 të grevës së tyre të urisë. Pavarësisht se gjendja e disa prej tyre është rënduar, ata nuk ndalen së qëndruari në ambientet e brendshme të uzinës. Naftëtarët shprehen se pagat janë të panegocueshme e së presin reagimin e kryeministrit. Ndërkohë, një naftëtarje që nuk u ndje mirë një ditë më parë është zëvendësuar nga një kolege e saj. Naftëtarët kanë shfaqur simptoma të rënda si rraje të forta zemre, temperaturë si dhe të vjella. Prej ditësh ato mbahen vetëm me ujë dhe sheqer, në shenjë proteste për kërkimin e të drejtave të tyre. Naftëtarët përveç thirrjeve publike kanë vendosur t'i dërgojnë një letër të hapur kryeministrit Edi Rama, ministres e infrastrukturës dhe energjetikës Belinda Balluku, Anila Denajt, ministres së financës dhe ekonomisë, si dhe Manastirliut, ministres së shëndetësisë. Naftëtarët shkruajnë se prej ditësh gjenden në grevë, aty ku kërkojnë të marrin pagat e prapambetura nga kompanitë ku punonin më përpara.
Ata kërkojnë që të marrin masa urgjente në mënyrë që të zgjidhet sa më parë çështja e tyre. E gjithë ngjarja në Ballsh tregon për shkelje të vazhdueshme me të drejtave të punëtorëve, në mënyrë të veçantë shkeljen e së drejtës për pagën e shpërblimit për punën e kryer, shkeljen e parimit të sigurisë juridike, duke mos u njohur punojësve të drejtat e fituara, duke mos u garantuar një punë dhe duke mos i lejuar të rifillojnë punën në rafineri, shkruajnë naftëtarët në letrën e tyre. Ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis së Balliu, teksa ishte në praninë e disa banorëve në Astir, ka bërë me dije se gjyqi për protestën e banorëve është shtyrë. Balliu pohoi se shkak i shtyrjes së seancës sotme ishte për mungesa e shëllimit e prokurorit të çështjes. Sipas tij, kjo është disa herë që shtyhet të gjyqi, mes të tjerash ai tha se atij dhe qytetarëve të Astirit po i kërkohet që të mbyllin gojën. Mes të tjerash paralajmëroi se ditët në vijim do të publikoj dokumente që tregojnë me fakte raste abuzimesh. Në një komunikim me mediat nga gjykata e Tiranës, ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu njoftoi edhe një herë shtyrjen e seancës së tij gjyqësore lidhur me protestën në Unazën e Re. Sipas Balliut, ai nuk e ka shkelur kurrë ligjin, ndërsa u shpreh se ndodhet aty për shkak të diktaturës së Ramës. Ish deputeti shtoi gjithashtu se me këto veprime, majoranca nuk bën asgjë më shumë vetëse i karikon. Protestuam për të mbrojtur parat të cilat po vjedhte Edvin Kristaq Rama në një aferë monstruoze për 20 milion eurosh kilometri dhe ku ka për plan në 90.000 metra katror të ndërtohen pallate. Një gjë të cilën vetë kryetari i bashkisë, përfaqësuesi i mafias Ndrangheta në Shqipëri, Erjon Veliaj, Velina e Edi Ramës, e ka pranuar zyrtarisht se aty do të bëhen pallate. Shtëpiat e qytetarëve u prishën për të bërë pallate pushtetarët dhe oligarkia e cila mbështet Edvin Kristaq Ramën. Nuk ka asnjë sekond, asnjë moment. Unë, banor të Unazës, apo kushdo që përballet me këtë diktaturë, do t'i bëhet presion për të mbyllur gojën. Jo vetëm që nuk na impresionojnë, jo vetëm që nuk na mbyllin dot gojën, po nuk bëjnë asgjë më shumë dhe asgjë më pak, vetëm se na karikojnë në luftën kundër padrejtësisë për t'i dhënë drejtësi më në fund qytetarëve shqiptar që kanë 8 vite që u vidhet çdo centezë nga xhepi i tyre. Tek Rama jeton në luks, qytetarët mbyllin bizneset. Tek Rama shton vilat, tek Velia i shton vilat, qytetarëve u prishën shtëpijat. Ky është një regjim diktatorial. Eksperti i ekonomisë së Partisë Demokratike Dorian Teliti me anë të një statusi në rrjetin social Facebook i është përgjigjur kryeministrit të vendit Edi Rama duke thënë se tmerri i trafikut të Unazës së Re i shtohet aferës 48 milion euro taksa të shqiptarëve për 2.2 kilometra rrugë. Teliti thekson gjithashtu se një aferë kombëtare 48 milion euro që u mbyll me vetëm një të dënuar e se një recepcionist 26 vjeçar u bë kurban për një grusht para. Për shkak të punimeve në nyjen Shqiponia, duke u nisur nga dita e sotme, do të ketë një riorientim të qarkullimit të automjeteve të cilat hyn dhe dalin nga Tirana. Për automjetet e emergjencave do të ketë një rrugë alternative, ndërsa është bërë thirrje drejtuese të automjeteve që të aksesojnë rrugët alternative për të hyrë në Tiranë, siç është rruga Rogozhin-Elbasan-Tiranë ose rruga që kalon përmes ndroqit. Por lidhur me këtë zhvillim, reagoi dhe shefi i kabinetit të kryetarit të Partisë Demokratike Dorian Teliti, i cili rikthehet edhe njëherë projektit të Unazës së Re. Sipas tij, historisë mafioze të korrupsionit ndërkombëtar të Edi Ramës, Damian Gjiknurit dhe DH Albania i shtohet edhe ai trafikut. Për qytetarët që u duhet të dalin apo të hyjnë në Tiranë, fillon tmerri i vërtetë i trafikut. Tmerri i trafikut i shtohet historisë mafioze të korrupsionit ndërkombëtar të ERO Damian Gjiknurit dhe DH Albania. 48 milion euro i ka taksuar ERO dhe Damian Gjiknuri, shtrimit të asfaltit në një segment vetëm 2.2 kilometra të gjatë. Të tre lotët e projektit u fituan pagar dhe pothuajse 100% të vlerës limit të tenderave, ku gjithmonë merrin pjesë dy firma dhe njëra nuk jep të ofertë financiare. Historia mafioze Unazës së Re ngrihet mbi dramën e qindra familjeve që mbetën pas tre për të mos prekur projektin e kullave të Edmund Begos, një aferë ndërkombëtare 48 milion euro që u mbyll me vetëm një të dënuar, një recepcionist 26 vjeçar që u bë kurban për një grusht para.
Procesi i përzgjedhjes së kandidatëve për hetues të BKH-s është paditur në mungesë transparencës si dhe për skualifikim të padrejtë në gjykatën administrative. Një prej aplikantëve ka kërkuar pezullimin e këtij procesi. Sipas padisë së tij, ai thotë se nuk ka pasur transparencë në përllogaritjen e pikëve në testin fizik, e cila përkon me fazën e tretë të përzgjedhjes së kandidatëve për hetues pranë byros. Procesi për rizidhjen e antarëve të byros kombëtare të hetimit është paditur ditën e sotme në gjykatën administrative nga një aplikant i cili është skualifikuar nga gara. Aplikanti, identiteti të cilit nuk dihet, pretendon se procesi është i pavlefshëm dhe se edhe të tjerë aplikant nuk janë dakord me këtë përzgjedhje që është bërë. Me anë të kësaj kërkese padije, kërkoi pezullimin e procedurave të konkurimit nga byroja kombëtare e hetimit, pasi në mënyrë jo transparente me anë të një veprimi administrativ, ka bërë përjashtimin e 300 kandidatëve për hetues në fazën e tretë të testimit, pa përcaktuar metodologjinë e vlerësimit, ku dëmtohen interesat e mia personale, interesi publik dhe procesi i rregullit ligjor në një procedurë konkurimi që ka për qëllim rritjen e besimit të publikut pranë organeve të drejtësisë e konkretisht shkruhet në padinë e aplikantit. Në ndryshime me fazën e mëparshme, sipas paditësit, byroja kombëtare e hetimit nuk ishte përcaktuar asnjë minimum pikësh për testin fizik. Gjithashtu ai pretendon se as në fazën zyrtare nuk është publikuar mënyra e mbledhjes së pikëve dhe mënyra e vlerësimit, duke mos qenë transparent krahasuar me testin logjik. Nuk është pasqyruar mënyra e përzgjedhjes së aplikantëve në testin fizik, duke dëmtuar imazhin në një institucioni që kërkon besimin e qytetarëve dhe të luftoj korrupsionin në nivelet e larta. Rezultati i testimit fizik nuk është vlerësuar në moment, por tre ditë më pas. Ati janë bashkuar edhe aplikantët tjerë të cilët gjithashtu janë eliminuar nga gara. Të pezullohet me njëherë procesi derisa të jepet vendimi nga gjykata. Nga procesi jemi eliminuar padrejtësisht, shprehen paditësit. Byroja kombëtare e hetimit ka hapur aplikimet për grupin e ri të hetuesve. Në fund të këtij procesi do të zgjidhen 60 hetues, që më pas do të trajtohen nga AFB-ja dhe do të përbëhen të gjithë grupin e hetuesve në BKH, e cila do të hetojë zyrtar të lartë të përfshirë në krim dhe korrupsion. Në kuadër të zbatimit të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo për krime të rënda, OFL zbarkoi sot në Cerrik dhe Elbasan. Operacioni Forca e Ligjit ka nisur kërkesën me shkrim për vedeklarimin e burive të pasurisë shtetasve Dhazar Bicia dhe Bledar Ibrahimi. Dhazar Bicia, banues në Cerrik, i dënuar për veprën penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese. Bledar Ibrahimi, banues në Elbasan, për cilën gjykata e Milanës, Itali, ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale, pjesëmarrje në organizata terroriste, parashikuar nga Kodi Penal Italian. Këta individ, si subjekti ligjit special, do duhet i përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprimet më tejshme. Do të ecim me të tjera informacione, do të kalojmë në zhvillimet nga bota. Deklaratat dhe politikat e presidentit francez Emmanuel Macron qarshi islamizmit në Francë dhe insistimit të tij për të rishfaqur karikaturat e profetit Muhammed kanë gjallur në fakt reagime të shumta në shtetet me shumicë muslimane. Sulmi ndaj islamit kështu e cilësoi kryeministri i Pakistanit Imran Khan qendrimin e shefit të Elizes. Deklaratat e presidentit Emmanuel Macron për t'i shpallur luftë separatizmit islamik në Francë kanë acaruar raporte diplomatike me vendet me shumicë muslimane. Zyrtarisht, por edhe institucionalisht, aktor politik dhe shoqata në shtetet si Algjeria, Maroku, Libia apo Siri denoncuan të dielën vendimin e kreut të shtetit dhe të mediave për të ripublikuar karikaturat e profetit Muhammed dhe për t'i përpjekur ato në fasadat e godinave. Macron tha se fia islame është në krizë kudo dhe se në Francë duhet ndërhyrë për të shliruar atë nga influencat e huaja, për të mbikëqyrur xhamit dhe shoqatat që e predikojnë dhe për të rregulluar me ligj kufizimin e besimit në shkolla dhe në zyrat publike. Të dielën nga Magrebi në lindjen e mesme u mbajtën manifestime kundër Francës.
Kryeministri i Pakistanit Imam Khan dhe krye diplomati Jordanis akuzua shefin e Elizes se me sulmet nga Islamit po qon pashmangshmërisht drejt radikalizmit të situatës. Në Irak, deklaratat e Macronit u konsideruan fyrje për 1 miliard gjysë besimtar musliman, ndërsa në Kuwait, Katar, Palestinë, Arabinë Saudite dhe në Turqi, rrjetet sociale është përthyer me mesazhe kundër shërbimit të produkteve franceze në dyqane, i ashpër u treguar në fundjavë dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Ato që mund t'i themi një kryetari shteti që i trajton në mënyrë të tillë miliona pjesëtarë të komuniteteve të ndryshme fetare, është që të kontrolloj shëndetin mendor. E ka humbur udhën, natë ditë flet vetëm kundër Erdoganit, duhet të realisht të kontrollohet. Qëndrimi i Erdoganit u kritikua nga diplomacia franceze, ndërsa i bëri thirrje vendeve arabe të heqin dorë nga bojkotimi i produkteve të vendit dhe të sigurojnë mbrojtjen e shteteve franceze që jetojnë në territoritë e tyre. Retorika e Francës është ashpërsuar ndaj islamizmit në javët e fundit pas vrasjes së një mësuesi që u ekzekutua nga një radikal islamik, për shfaqjen para nxënësve të karikaturave ironike të profetit musliman Muhamedit. Turqia i ka kthyer përgjigje Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, duke u referuar para lajmërimeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Turqinë që të mos përfshihet drejt për drejt në konfliktin Nagorno-Karabakhun, u shpreh se nuk pranon kërcënime, duke shtuar se Turqia nuk është një shtet fisnor. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan sfidoi Shtetet e Bashkuara për të vendosur sanksione kundër vendit të tij, ndërkohë që ka filluar një sulm të dytë personal ndaj presidentit francez Emmanuel Macron. Një ditë pasi ka sulmuar presidentin Macron se kishte nevojë për trajtim të shëndetit mendor për shkak të pikpamjeve të tij mbi Islamin dhe muslimanët radikal, Erdogan ka vazhduar me kritikat, cilat do qofshin sanksionet tuaj mos i vononi, tha Erdogan, duke i u referuar parlamentimeve të SBA-s për Turqinë që të mos përfshihet drejt për drejt në konfliktin në Nagorno-Karabakhun, ku Ankara mbështet Azerbajxhanin kundër forcave armene. Ne kemi ndërhyrë për F-35, ju na kërcënuat. Ju tha dërgoj S-400 për sërin në Rusi, ne nuk kemi një shtet fisnor, ne jemi Turqi, tha Erdogan, në një kongres televiziv të partisë qeverisë në qytetin lindor të Malatyas. Mos marveshja mbi S-400 për të cilin NATO tha se përbën një kërcënim për aliancën ushtarake dhe veçanërisht rrezikon sekretet teknike të F-35 është midis një numri të mos marveshjeve të fundit mes Turqisë dhe prej disa aliatëve të saj në NATO. Gjithashtu Erdogani ka përmendur edhe kërcënimet për vendosjen e sanksioneve nga Washingtoni, pasi Turqia testoi sistemin e mbrojtjes ajrore S-400 të pohur nga Rusia. Shtetet e Bashkuara kanë palemëruar Ankaran se rrezikon sanksionet në bazë të aktit të kundërvënies së armijve të Amerikës, nëse sistemi S-400 do të aktivizohej. Konfliktet në rajonin Nagorno-Karabakh nuk i kanë dalur as arm pushimi i tretë, ndërsa Azerbajxhani dhe Armenia kanë akuzuar njëra tjetrën për shkelje të arm pushimi të ri. Arm pushimi u ndërmjetësua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe fuqitë e tjera perëndimore që sapo kishte hyrë në fuqi. Ndërkohë, Ministria e Mbrojtjes në Baku ka thënë se trupat armene kishin sulmuar fshatrat në rajonet Terter dhe Laçin. Ministria e Mbrojtjes e Azerbajxhanit tha të hënës se forcët armene shkelën një armpushim të rënd dakord të dielën dhe hodhën granata në fshatra në rajonet Terter dhe Laçin. Ministria e Mbrojtjes e Nagorno-Karabakh dhe diçka e tillë ishte dezinformim dhe tha se forcët Azerbajxhanit kishin filluar një sulm me raketa ndaj pozicione ushtarake armene në anën verilindore në vijën e kontaktit, shkruajnë mediat e huaja. Shtetet Bashkuara të Dielën thanë se një armpushim i ri humanitar do të hyjë në fuqi të hënën në konfliktin midis Azerbajxhanit dhe Armenisë rreth enklavës së Nagorno-Karabakhut dhe kur luftimet e reja shpërthyen midis të dy palëve. Armpushimi i fundit do të hyjë në fuqi në 8 të mëngjesit në kohën lokale, në 26 tetor, than departamenti i shtetit i SBA-s dhe qeveritë e Azerbajxhanit dhe Armenisë në një deklaratë të përbashkët. Urim e kryeministit armen Nikol Pashinyan dhe presidentit Azerbajxhanas Ilham Aliyev, të cilën sapo ranë dakord të përmban një armpushim të efektshëm në mesnatë. Shumë jetë do të shpëtohen, shkroi presidenti i SBA-s Donald Trump në Twitter. Njoftimi erdhi pasi sekretari i shtetit i SBA-s Mike Pompeo zhvilloi takime të ndara me ministrat e jashtëm të Armenisë dhe Azerbajxhanit në Washington të premten. Këto takime u bashkuan nga bashkëqytetarët e grupit të Minskut të OSBE-s të formuar për të ndërmjetësuar konfliktin dhe të udhëhequr nga Franca, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara, të cilët i përshkruan ato si diskutime intensive mbi armpushimin dhe fillimin e bisedimeve elementet e një zgjidhje gjithëpërfshirëse.
Të nderuar të lishkues, kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë me rrotakofshin.